ja ku këthëm përsëri që i kozneruar, jemi me dy përfaqësuesit e shoqërisë statetare Besabes, me presidentin zotin Guri Stefani dhe me zëvendës presidentin zotin Petrit Alibejaj. Zotin Petrit, dega e Michiganit është dega më mirë në gjithë Shtetet Bashkuara të Amerikës, jo pse jam unë antarisë saj, po punon më shumë, ka aktivistat të jashtëzakonisht që kanë një vizion, është ish-kryetari zoti Alfons Grishaj, ka dhe një kontribut të jashtëzakonisht matë, jo vetëm këtu në Dekë, po dhe në qendrën e Vatrës. Alfons. Dhe kryetari që kemi sot, zoti Edmond, një djalë që ka fituar shumë eksperiencë. Alfonsin e kam ndjekur dhe ndjek tepër, pasi shkruan shumë në për gazetat, sidomos gazeta Dielli, e lexoj shkrimet, i ka tepër interesante, dhe është kritik. Po. Alfonsi është i drejtë. Është i drejtë për drejtë, me çdo kënd, qofshin ata pjestar, apo të komunitetit, apo në Shqipëri. Ai me fjalë godet, me fjalë të drejta. Është i aneksuar nga çdo gjë, dhe për këtë përshëndes Gjerasin, do kemi edhe një takim sot, shpresoj të atakoj, të shërojmë duart vllazërore, duart atyre që kanë punuar dhe kanë shkrir jetën për dheun, vazhdojnë këtu, ta thash dhe njerë, me vepra. Me vepra. Po mirë, unë një falenderoj për informacionin që nga dhatë, unë shikos të nderuar do t'i kushtoj pak vëmendje edhe një vlerësim, do t'i kushtoj respekt, nuk gjej do të mënyrën më të mirë për zotin Guri Stefani, i cili edhe pse ka pasur këto shqetësime familjare të cilët ju i dëgjuat në pjesën e parë, unë do t'i japë mundësin, sepse ajo është dhe një shkrimtar i talentuar, ka shkruar të shumë libra, dhe të bëj një pyetje, sa libra ka shkruar, duke lënë hapur që një bisedë për krimtarinë e tij letrare do t'ja bëjmë në të ardhmen si televizor, do ta realizojmë. Dhe në fund, mbasi të mbaroi zoti Stefani për të na thuar se sa libra keni shkruar, do të recitosh pasi ju jeni edhe një recitues i mirë. Ashtu si që e ullur, sepse po. Mosha ta lejon të kështu si babaxhan. Po edhe ngrijem që si ka problem, jo, jam ngritur. Jo, si e burë babaxhan që sot ti në bisedën tënde, jo vetëm mua, po të gjithë që kusve nga këdhe në vullnet. Pra, edhe pse zoti sjell zhvillimet të ndryshme në jetën njeriut, a ju ka dhe njeriut prapë shpresën, i ka dhe njeriut vullnetin, sepse jetëa vazhdon, edhe ti e një shembull një zakonisht i mirë, edhe unë isha me shumë, shumë fat që ju bata sot në këtë bisedë. Urdhëro tani, pyetja është, këtu kam, aktualisht, kam 5 libra, kem bajtur ca rezervës mi ke dhenë, jo të gjithë mi ke dhenë, mi ke shkrotu këtu, po ato grafi. Sa libra ke shkrotu? Tani, kuptom për tani, janë 8 vepra, 7 vepra. Të cilat janë shtypur dhe batuar dhe redaktuar në Shqipëri. Nga, dhe më thënë, autor të rëndësishëm. Të cilët karakteri i kemi librat? Karakter të gjithë për kohën, minë për atë dheun. Pra dheun. Aty flasim për të gjithë atë, të gjithë e librat. Qa zhanë i kësillë? Për shembër i pari është, nuk e dhja e kini, po unë e kam dhe mund të jabë dhe të parin, kujtime nga vitet e tragedisë madhe. Se nuk kam, e ke, e kam aty do të jabë, e po, kam aty. Kujtime nga vitet e tragedisë madhe është bërë në një kohë oportune, dhe më thënë, basë 10 vjetëve të si e kam botuar kur i rrë në Amerikë, se gjitha, do më thënë, kohën më të përstasme kur njerëzit kishin zënë në vendet në kontinentet e ndryshme, sidomos në Shtetet e Bashkuara, në Itali dhe në shumë vendet tjera. Sepse çdo familje ka patur kushëririn e parë, ka patur kuptona po e nënen, baban, vlan e kupton apo jo në të emigruar. Dhe ky bëri një on të madhe, kujtime nga vitet e drejtisë madhe. Do të thënë, ishte ajo koha e 90-s, të cilën e kanë filmuar në portin e Durrësit, dhe ka edhe filmimet kur janë nisur anijet e para. Në ato anije të para unë ishte dhe djalim për në Itali, në Brindisi, dhe më vonë kaloj në disa shtetet tjera, edhe që një dhimbje, jo vetëm për familjen tonë, po kur kam
shkruar disa pjesë edhe për birin tim, dhe më thëmë përgjithësoj të gjithë emigrantët, të gjithë lënduar që kanë qenë në gjitha kontinentet, dhe më thëmë, në Itali, Gjermani, Spanjë, Ekuador, sidomos në Shtetet e Bashkuara, më shumë, dhe ka patur një jonë të madhe, kanë shpërndarë shumë. Vëllimi dytë është Dhimbje dhe Mall, që kanë shkruar për shumë personalitete, do më thënë... Mallë dhimbje. Bizespin, mallë dhimbje. Po, mallë dhimbje. Eshtë mallë për më mëdhen, po dhe dhimbje për neve të cilë shtektuam. Po, dhimbje të ndryshme të... Mallimi tret. E treta është Zemra vajton, më zgaboj me Zemra këndon. Po, Zemra vajton. Eshtë një libri vuxi i vogëli, cili edhe ky pati kishe besim në vetë vete se nga lexuesit e shumë të do të kuptojt, do lexojt dhe do vlerësojt. E treta? E treta është, është vargje të shprehura në poezi. Është vargje e ke aty, e kupton... Mall? Është... Mall? Mall. Mall dhe dhimbje, po, opër, shprehura në poezi. Po, po. Është shumë interesante dhe kjo ku ka poezi shumë për vendlindjen, ka për kombin, për adheun, po ka dhe disa pjesë për dashurin, për inin. Se unë kombinova dhe këto. Duke qenë neve në kohën, do të thënë, rinis tonë, kujtojmë vitet e kaluara, kujtojmë ato dhimbjet, do të thënë, si thua se gëzimet e mëdha të rinis. Dhe rinia tani për mua është e ardhmja, është premotori i parë, kupton, që çon përpara shtetin, jo vetëm shtetin tonë, po edhe kudo ku është. Rinin duhet ta vlerësojmë shumë. Dhe unë kam shkruar disa poezi të shumëta për poezin. Disa poezi të interpretën këtë dhe Më Thërret Vëllindja. Po, kjo është e katërta? Po, Më Thërret Vëllindja është po? Me shumë poezi të rëndë. Është pëlqyer jashtë mase dhe... Është e periudhës Kosovës kjo? Më thash, urdhë? Më Thërret Vëllindja i kushtohet dhe Kosovës? Po, a, Më Thërret Vëllindja i kushtohet gjithë kombit tonë. Po, kombit tonë. Po? Si Shqipërisë, Kosovës, Maqedonisë... Korça, qyteti i kulturës dhe serenatave. Qyteti Betimit të rriti, Korça i kulturës dhe serenatave. Është pesti ky? Ky është prenovuar në Stanford të... do me thënë të Kennedy Connecticut po? Në Stanford, ku ishte një pjesë marrje, Petrite nuk ishte në këtë pjesë, do me thënë në këtë kohë, ishin mbi 850 e ca shikus, ardhur, bile mund të themi, ishe një 50 qifte nga New Yorku, të cilin doni dhe, të cilin doni dhe autografin, se dhe vetë, edhe se dhe vetë titulli, Korçë e Kulturë dhe Serenatave, ka një domethënie, ka domethënë, përmend disa serenata korçare, përmend disa serenata, në kohën e viteve 55-56, ku unë kam qenë i pranishëm në Korçë dhe në atë kohë kupton mirë një pjesë në devijimin e lumit të mborjes që bënte katastrofën në Korçë. Po. Aty, ato tre vjetë ku punova dhe jetova në rini prej moshës 24 vjetë që 25-26, dhe me kam kujtime se dhe vetë kam marrë pjesë në serenatat. Ka marrë pjesë, duke marrë pjesë, do me thënë mështyri, ajo ndjenja, ajo pasioni. Kjo nësalgji tani. Pasioni. E ta shke nësalgji për serenatëm. Edhe, këtu kam, është shumë konqiz, e kam bërë shumë konqiz, mirë për disa autorë të Korçës, si duket me shaka e thoshim po autorë, thoshin ti e kolonjarë që të duhet me Korçën të beshë. Po të këtu s'ka të bëhi se e korqara, pe. Unë mund të shkruaj edhe për Vlorën, thash. Unë mund të shkruaj edhe për qytet të tjerë. Thoni fjalë që po të mos ishin kolonjarët, nuk do të kishte Korçë. Se do kishte Korçë, po jo me këta, neve nuk mburemi për këtë, po do me thënë dëgjojmë, do me thënë kohën e kolonjarëve, kur e gjithë administrata e Korçës, na del që e kam ndjekur këte, na del që nga do me thënë, kryetari bashkisë, në kryetari, dhe gjithë administrata ka qenë kolonjare, që u dhijte.
në kohën, do të thënë, edhe në kohën e mbretit Zog, në kohën dhe para mbretit Zog. Zona e kolonjës ka qenë një zonë me të kanë zirë njës të menqur, të ditur, e adhetar. Dhe adhetar të mëdhenjë. Të mëdhenjë. Po tani, si ke sjellë krimin e Korçës, ke shkodë për krim se ke venë këtu djazbe me rorin, ose djali i priftit të panaritit. Të panaritit, po. Po, si ke sjellë këtu, e dini storinë? Po, unë këto mora nga shumë, do të thënë, shumë njerës të vjetër në moshë, kalova në shumë vende të Korçës, dhe kam kaluar dhe në bibliotekën e Tiranës dhe Korçi, kam bërë si shkrijuar Korça. E shumë interesante. Po, shimë të konë vitin 1530. Ka qenë peshkopi kjushe. Po, peshkopi. Dhe vazhdoj pasë ndaj, ka shumë ka. Po, tani, vëllimet e tjera, cilat janë? Tani, i fundit është se unë përmenda shumë, është udhëtim me vdekjen që Zoti Petrite ka lexuar dhe është një, thonë që është kryevepër. Udhëtim? Udhëtim me vdekjen. Po ja, ta pyesim Petritin. Apo se ke lexuar? Udhëtim me vdekjen, si thua, ka cekur disa tema, pasi Zoti Guri, nuk e di, ka pasur një admirim për gjyshen dhe gjyshen, fjalë për gjyshrit e ti. Dhe ka përshkruar situash një ngjarje reale, i cili ka udhëtuar nga Tirana për në fshatin Shtik të Kolonjës. 4 ditë e 4 netë, do që nëpërmjet disa tufani. Se nuk e the që ti je nga Shtika e Kolonjës në fillim. Jo, me Shtika e Kolonjës. Nuk e the, jam Durrës, the, nuk e the nga Shtika. Po në Durrës, po ndoshta. Tani kolonjarët kur ta marrin vesh se ti je kolonjar, do të thonë, "Oh, po ti ke bërë pa dashur." Urdhon. Po, që mos të fjallë e kam lezuar librin në përgjithësi, po nxjerr ato pikat më interesante. Tregon një histori, se si ka bërë ka marrë një akt, si thua, tepër... Për gjyshen, ki ishte lënduar tepër madhor, në një kohë të ptot, në ato kohë s'ka pasur as transport, as... Ka bërë një, thua, një... E ka përshkruar në këtë humbulltim në këtë libër, duke treguar këtë ngjarje pa pa domthonë gjithmonë rruga e rrezikshme paralel ka qenë vdekja me ecurinë udhtim me vdekjen po, e ka vënë Guri po ta lexosh shumë gjetur si për emigrantin shumë e gjetur si titull zoti gjithmonë ai përcjell mesazhe po, përcjell mesazhe Guri si përmendim shumë mesazhe dhe kur flas për gjyshen time përgjithsoj gjithë gjyshet e po, që janë në gjithë kontinent gjysha nga ishte gjysha ime ishe nga qytetë Nolit, dhe nuse ka dalë nga familje Nolit. Po kam të dhena. Ke qenë një qytetë? Nuk kam qenë, kam dashur vetë shumë mirë dhe edhe kur ka qenë student, sepse kur ka vdekur gjyshja, në 52-shin, unë ishe 18 vjeç, dhe ajo më rriti me dukoj me mendimet dhe gjërat e saj më të dhimbshme. Kam qenë në qytetë disa herë. Ke qenë, po, kam qenë qytet disa unë e kam ender, kupton, po të jem gjallë, do të bëj një udhëtim deri në... Dhe grekët në vitin 1914, kanë treguar interes shumë të madhë për djegjen e shkatërimin e qytetës. Qytetës, po. Por në atë kohë kishe shumë pak familje dhe kishin ikur, sidomos krishterët, sepse këta nuk e donin Nolin grekët. Nuk e donin Nolin, e, Nolin kishin alergji për Nolin. Kishin armik Nolin, se kishin ndarë kishin shqiptare, e tani dieta e punë. Më falë, në parantez do të një gjithë diçka. Në mënyrë shumë kriminale, grekët, e kuptonë, se unë e mbajment mirë këtë dhe kam bile, edhe këtë kam prekur po pak, kupton, duke mos i cënuar shumë këta vandal. Po greku në 14-ën, a ka vrarë familjarë të Shtikës? Ka vrarë shumë, unë më kujtojnë shumë, i kam në kujtesën time, kur erdhi greku në vitin 1914, kanë ardhur shumë batalione, dore zezë që ishin ata dhe kanë bërë shumë raprezalje në Kolonjë. Ishin një 3-4 batalione dhe këte Dima ka tërgurë dhe gjysha dhe të tjerë. Këtë si batalione? Batalione grek. Erdhën aty, gjoja përndim një diçka e tillë për bashkëpunim, por ata u treguan shumë të... dhe vodhen shumë në Kolonjë, vodhen shumë.
vodën. Jo, ja në atë kohë ekonomia e Greqisë nuk ishte si që është në vitet e ardhëshme. Edhe ata jetonin sëndenjen gati një vit aty dhe jetonin vetëm me këto, jo, mirin pullat, jo, në i dash, në i gje. Ne i ndimuam në fillim, se thamë, ku të një kemi fqinjit. Por ata bene shumë reprezalje, bile, bile, jo vjedhje për dhe vrasje, kupton. Unë kupton dinjë nga këta gëllqit, gëllqit që kanë qenë patriotë këta, gëllqit me që kishim përballë shtëpisë tonë, e kam vrarë barbarisht, e kupton, edhe aty pasaj u ngritë revolta e fshatit dhe kolonjës që këta janë barbarë, kanë ardhur. Nuk kanë ardhur për fqinjësi, ose. Mbaj mend në atë që, po në 14-ën kam dëgjuar dhe vrasit të tjera në kolonjë. Kristian, gjithmonë kristian. Kristian më tjive, nuk ishin, unë nuk e di pse me kristianet e kishin këtë kontradit, këtë zënje ose... Po se i thoshin në jemi shqiptara, ju do të ishin grek? E, ata do të ishin grek, se neve, që është e vërteta, ne kishim shumë mardhenje me muslimanët. Kishim një dashuri të madhe, përshem konkretiv, fshati im ka patur 8 familje muslimane, ma ta në kishë. Ata ishin të parët që vinin në kisha tona, kishim 8 kisha, të parët që vinin në kisha. Dhe për Pashkë, do me thënë, vinin, do me thënë, si vlezët e familje tona, kupton, që anin drekën, se ne festonim gati një javë Pashkët aty. Po? Dhe kishim një lidhje kaq të madhe, jo vetëm me këta 8 të fshatit, po dhe me Qina, me Selenicën, Milecin, aty gjinë. Vinin kur ishte ajo, do me thënë, festa e Shenjë Premtes. Shenjë Premtes, beshe një javë. Tër muslimanët se këtonin në shtik një javë. Dhe ndashin për familjet, 4-5, mos gabojmë, unë ishe vogël, do me thënë, orkestra vinin nga Korça, me bazuk, me një javë të tërë. Edhe çdo gjë, mishi madh, mbërësirat e shumta, një shkriti të razuar, këte ka bërë Krista Laka, doktor profesor është i letërsisë. Ja që kështë daruar, po të disa interpretime që i ka bërë vetë autori, urdozo të stëmani. Abdheu tim, me jetë tempull për mbi tempuj në adhe, në globin mund të gjej vetë me lente, po për mua kontinent mbi kontinent e tje. Për ty dhe i vebrit udhën do të agjente. Më thënë edhe i vebrit, përkarën në dhe. Aty qeli e shta që i bukur e i rendë. Horizonti i përsjell si në vegim, aty djedhli ngroh dhe shëndrit aqë më embël. Plag e malit dhemka shumë në mërgim. A dhe u tim në ratë parë. E dyta është dhe kjo 2 sekonda. Tokë e përgjakur, me shumë ankthe dhe mjerime, në përbeza ti ke betur, tokë e përgjakur, zemra ime, sheku i me radhe veç je tretur. Aq sa yje ka lartë në qelë, aq janë dhe plagët e tua, si për than, asaj djel, donë se djeli kur nuk u shua. Toke lashte e pamplakur, në gji natyra ty të vlon, toke ajon me përgjakur, forcë na jep dhe na krenon. Në përshekuj të ke provuar dherte halle dhe mjerime, por t'i kuru si e ju njëzuar o toka mem o zemra ime. Toke përgjakur, dhe me që ka kaluar shumë peripecira, dhe të. Po mirë, kam dhe një, këtë dhe të fundit, Lulem Bivar. Kur do? Ja kushtoj, dhe me thënë më tepër nëzim.
Nuk e arrojo ne në kurisha fëmi, në lëndin e lodve, shkonje dhe vajtonje, me duar që dridheshin, disje një qëri, për të të shojë bëban tim në kurbet kujtonje. Në prendim djeli për flake por si zjarë, në agim lullet busheshin në të kodrinë në në shtrejnëte, një tufë me lullet kam vend në Trendelin, dhe Trendelin varintenë. Bravo. O kjo toke, kjo lule mbi varë është, e ka berë dhe Viktor Gonja, por unë nuk e kam berë si e aji, ka berë lule, lule mbi varë, ka berë një poezi, por unë e kam tjetër, e kam për nërën tim, aju ka berë, kupton, për kohën e ti, për, do me thënë, jetën e vendit të vetë. Po mirë, unë të falenderoj shumë për këtë krimtari. E tritove këta tre vargje se janë... Hmm? Nga më të, janë nga më prekset, janë më tepër, e kupton, me ashtu. Ka dhe shumë të tjera poezi, kjo ka dhe për i ninë, ka shumë si stashë. Ka për i ninë, se tani nuk është puna të keshë vetëm për tragedinë, ka dhe disa për tragedinë, po shumë janë për i ninë. Cili është mesazhi juaj për të rinjtë në emigracion? Mesazhi im për të rinjtë është i madh sepse kemi kaluar vetë rininë dhe kemi kaluar, domethënë, me shumë dhimbje, me shumë malle të mëdha. Ato që të përmenda në uzinëra televizorit janë të një ankthi të madh. Dhe do të them vetëm një sekondë, një diçka që më... janë të mëdha edhe më kujtoj të rinia i viteve të 1975-76, kur kishe mbjell dy kipariza në derën kryesore, se nga që më thoshin këtë gjyshin e baban në Amerikë dhe unë punoj nga 12-orë, 13-orë, për të mundur gjithë qka, kuptojnë që mund të më prekte në punën time. Dhe kishe mbjell dy kipariza, aju duke patur dhe të birin kërë ingjënjerë të uzinë së radhe televizionë, vinte për të shikuar e curinë e ti. Po një kosishtë bënde pjesë njërë në tre muaj kërë në ishim mblitin me këshidin teknikë. Dhe unë ishen një nga kryesorë në këshidin teknikë me gjithë stafin e tjerë. Edhe aty e përcilim të 3200 në punojësit e uzinës, me gjithu dheqen e uzinës, dhe më thotë që janë këto dy kryeministi ndalon, se i Bezhov, kja kështë falur Mitterrand, presidenti ati, që janë këto dy kiparize, thotë, unë e ndjeva vete ndo të imbaruar, i thashë unë, janë pëmë të mira të bukura, i thashë. Ti ke mbjellë shumë lojë, tha këtu, se unë kështë mbjellë dhe pjesë tropikane, do më dhe nga këto palma tropikane shumë, i minje. Këte e benje jashta, do më dhe në situashë punës time. Se më kështë dhe në ajo, dhe rritha që do më pëllëzojnë qikë uzinën, dhe unë minje lullet e shumë da. Kështë edhe në shojë, kështë më bërë shkollë në Amerikane, dhe mëse zjatë, janë dy femën. Këto më bidhe në përkisha dhe fillu u lërimat, e kërëtëm. Aty më barova dhe uzina që e përcilte dhe gjitha dhe, tha që unë do të kështë marë fund. S'kishte qaste më të renda, më të dhimshme në jetën time. Edhe tha, i tha të birit, ade edhe këto ti tha, birim, i di këto dy kipariza që më bidhe në përkisha, po unë tha, jam miria, si di, pa dhe guri, unë 34 vjetë që ishe në të kohë, 35. Tha, nuk i kemi njojtër, në 1967 nuk prishen kisha, tha dhe neve nuk dinim që, mi këto. Në një do të varë ty dhe një, tha, gurin këtu, tha. Po, gjeja mërë andë për neve, ishte ajo feza e madhe që në beri. Dhe krye adjutante një Alisila ishte me origin nga këte nga kjo kruja. Po ti tha e ke bërë mbret, tha dikur e ke lavdërimet më dha që e ka bërë uzinë në parajse 24
do me thënë linja. Ta një tha kërkon të avuqë në varri, tha. Po tha, në mbaj mend këto, tha, që kishat mbileshin me shumë këto, tha. Unë zitove, kështë dhenë, por do të them që dhimbja ishte jashtë akë. Se neve ishim edhe, do me thënë, ishim me dy zjarë. Të falenderoj shumë, do me thënë, për tesën që na bere. Unë kishe parë shumë intervjisa dhe tua me Zotin e Kerim. Mund të 3-4 intervjisa, më zgabojem, gjatë viteve të kaluar dhe tani këtë vit. Edhe me thënë drejten, më përqyën shumë dhe karakteri kombëtar, puna juaj që keni bërë për radio-televizionin, dhe kur Petriti më thotë që do t'i bëjmë një vizitë Zotit Ganivila, e prita me shumë kënaqësi. Po, i thash, do t'a bëjmë. Do të vëmë, thash, do gjejmë kohën, do gjejmë mundësinë, dhe ne e gjetëm. E gjetëm dhe kjo është një që do lirë kujtime të parruara në jetën tonë, do lirë mbresa, do sa unë për një kohë nuk do t'jem dhe do kaloj në atë botën e përtejme si gjithë njerëzimi. Por, do t'va le peshkeshe dhe fëmijëve të mi, do t'va le mbesave të mi, a kaj të mira që i kam, një përve, se unë kam patur 5 motër dhe unë i vetëm, do t'va le amanet, do t'u alë në kujtesa. Dhe më thënë, breslense, këto orë që kaluam, do shta mund të takojmi edhe më vonda njerë, dhe mund të na vini dhe në bastonin e lashtë. Ju jeni presidenti i shoqërisë adetare Besabes dhe nuk keni kohë të merreni me atë botë. Ju do të punoni në këtë botë. Po, ne do punojmë akoma sa të kemi, po, sa të kemi, sa të jetojmë. Po, por, unë do të falenderoj për fjalë të mira që thatë. Që kur të shkojmë në atë botë, do të lëmë mbresat, do të lëmë kujtimet. Për ta mbyllur, po, unë po ashtu desha të falenderoj për mundësitë që na dhatë. Në këtë diskutim, besoj të kemi dhënë mesazhe të qarta për komunitetin, të kemi kuptuar, dhe po ashtu të tilla diskutime duhet të jenë sa më të thuash shpeshta, pasi ndihmojnë komunitetin të shkojë informacioni. Pra unë e vlerësoj shumë televizionin, se përmjet të televizionit është një pasqyrë, një pasqyrë që pasqyron punën e komunitetit shqiptar. Jo vetëm që kanë, po kemi këtu në studio kemi parë dhe nga të gjithë shtetet që kanë vizituar televizionin tuaj, kanë qenë të ftuar në këtë televizion. Dhe kjo është një punë e madhe, është po të vlerësuar. Për ne që thuash e vlerësojmë punën e çmuar dhe ju jemi shumë i njohës për këtë ftesë dhe shpresojmë një të ardhme, siç tha dhe Guri, të na vinin në Boston, na vizitoni Bostonin, aty ku kemi thuash krimtari të madhe, aty ku kemi dy figurat, si Faj Konicën dhe Fanolin, që kanë lënë shembull, kanë lënë gjurmë të tyre në Boston. Omazhe në vendin e Nolit. Ju jemi shumë njerëz dhe shumë faleminderit. Unë ju falenderoj që dyve, ju si president zoti Guri që keni dhënë dhe vazhdoni të jepni një kontribut. Dhe do japim dhe në të ardhmen shumë. Edhe jeni një shembull praktik, një shembull për një burri babaxhan, ashtu si që kanë qenë dhe janë adetarë të vërtet. E të falenderoj, jam i privilegjuar që ju takova, edhe televizori shqiptare të Amerikës, aktivitetet toja, të shoqatës toja, Zoti Petrica dhe juve si zëvendës president, keni një rol të veçantë, unë e di dinamikën e të riut, faleminderit shumë. Edhe kur ngushëtohet energjia e mbrinisë me mençurinë e të moshuarve, atëherë kemi një produkt jashtëzakonisht pozitiv, siç është shoqërisë tuaj. Të mua më jep fuqi dhe zoti Petri. Po, edhe unë më shton atë. Unë ndaj ju falenderoj që ishit këtu në këtë bisedë. Juve sollot pak informacione sepse keni shumë aktivitete, por besoj se shikuesit kanë fituar diçka informacione, besoj të jenë gatshmuar një pjesë që ta gjejnë mundësinë e tyre në për organizime të ndryshme. Ka mundësi njeriu të japë një kontributin e vet në formën që ajo ka më të lehtë, më të mirë. Edhe duke falendëruar juve për prezencën,
unë isha e privilegjuar që kisha në bisedë, njëkohësisht televizori ton ka fituar një vlerë me prezencën tuaj. Ju falenderoj me shpresë të shikojmë përsëri në biseda. Faleminderit shumë. Shikues nderuar, duke falendëruar për vëmendjen, më takofshim në emisione të tjera me organizime të tjera, me suksese të tjera të kombit shqiptar edhe në emigracion, pasi Shtetet e Bashkuara të Amerikës të japin këtë mundësi, pra demokracia amerikane, një demokraci e kulluar më mira në botë, të krijon kushtet jo vetëm që ti jesh një amerikan i mirë dhe devotshëm, por të ruash traditat nga kjarët kombit vetë. Falë Amerikës për këtë mirësi që na jep, neve pse të mos e qëndzojmë dhe të jemi të gjithë vazhdimisht të bashkuar, të mbrojmë të kulturë, traditë, të popullit tonë që e kemi në shekuj. Miru pafshim. Faleminderit.